Përshëndetje. Në kjo detyra numër 5, lënda arkitekturë kompjuterike. Nëse gjoni gabime e shkruani në koment. Vazhdojmë një herë me nën A. Do të thonë, lexoni detyrën edhe një herë nëse keni qef. Unë po vazhdoj, detyra e parë është gjerësia e fjalës së adresueshme edhe që pram. Do të thonë 64 thyje për 16. 64 16. Boros me 4. B. Këto është adresa bitësh bla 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 64 megabyte. Megabyte. Do mega. Çto? Ç'shtoni? Është baraz me 2/6 herë 2/20. Tash dikush për juve vet, pse? Qysh? Se ç'shto? 64 2/6 është baraz me 64 edhe megabyte është 2/20. Çka doni me pas parasysh është kilo është 2/10, mega është 2/20 edhe giga është 2/30. Nëse e keni parasysh ta, e keni keqsa. Do me thonë, këto tash matematike klasës 5 eksponentët mbledhen 2/2 edhe 20 6/20.26. Okej? Nën C. Këto është 2 megabyte. Lexoni edhe një herë se po pritoj. 2 megabyte po është 2 që pja qesë në një herë 2/20. 2 në eksponentin një është 2 edhe 2/20 qesh. Shto Okej. Tash vazhdojmë shumë easy. Që tha baqë? 2/21. Qështu? Që kjo në C? Në D tash është interesant. Ose në D. Okej? Këto shka do të me pas parasysh është me imledh gjitha. Gjitha. Qështu? 64 megabyte herë 64 bit edhe tani 2 megabyte herë 16 bit. Qështu? Ku i kena marrë qëto. Qështu? Qështu edhe qështu. Tash, nëse pjeshtojmë qëto me qëto, dhe qëto me qëto, atër kem mbledhjen, tani të mujnë me bëhë për shëmo jo me shpak. Vëq pak, jo një herë theshtë. Njerë do të më e izvoglu qëto 2/6 dhe 2/20 herë 2/6 tani 2 herë 2/20 qëto është një nish herë 2/4 okej, qëto janë byte, qëto janë megabyte qëto kanë bit okej tash mund një theshtë tash im ledh me eksponentat qëto dhe qëto edhe këto bëhen 2/32 edhe këto poshtë bëhen 2/25
2 në të tash edhe një herë thjeshtimi bla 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 2 në të 7 edhe 128 da u kry? Jo, s'u kry 128 qështu fje për 4 ka e kena marrë more qëtë 400 qëtë 400 i kena marrë qëtu që e rojnë një tunel qëtu hinë në tunel qëtu delve tunel tash që ta mujna me shkru si 2 në të 7 unë i hi edhe direkt që me bërë 128 ishim për 4 për që po bëjmë kishë përdin dhe shka 32 shka ka lyp këto BM banka module okej që to u kry detyra. Shpresoj që e keni kuptu, nëse keni pyetje drejtoni te profa ose te asistenti i tij. Për ndryshe që keni gjetë ndonjë gabim, shkruani në koment, jo tjerë të këqyrni edhe një herë koment.